Objeksioni i dytë që un kam në raport me Ramën, un mendoj që çdo kush do mbante një qëndrim të tillë. Nuk mendoj që Rama ka ndonjë vullnet shumë pozitiv që të procedohet Ilir Meta me Sali Berishën, sepse gjatë 33 viteve, njerëz të cilët kanë qëndruar në 10-ra pozicione pushtetit, nuk e mirë presin hapjen e precedentëve të procedimit të zyrtarëve të lartë. Pse? Sepse padyshim që është e pamundur, le të themi, në 25 vite të pushtetit Edi Ramos, mos këtë gabuar dhe i një herë, dy herë. Mund të kemi socialistë që na dëgjojnë dhe thonë, ja, Edi Rama nuk gabon. Po ja t'ju jap një shembull on që gabon. Vangjush Dako është sot në burg për 4 kate shtesë. Pra, për një leje ndërtimi në cilën janë kanë ndërtuar 4 kate më shumë se leja ndërtimi. Tani, në qovë se i hyet leje vetë ndërtimit në Tiranë, gjatë 12 viteve të Edi Ramës, apo gjatë 10 viteve si kryeministër, absolutisht mund gjinden një 300 palate apo 400 palate si a Ivan Gjushdako që sot është për. Pra, pa dashur ta paragjykoj, unë po flasë për standart. Dhe në thelbin e vetë, unë nuk shoj që pas procedimeve të Metës apo Sali Berishës tjetë Edi Ramës. Unë mendoj që pas prokurorisë speciale që ndrojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe faktorët ndërkombëtar që e kanë vënë lëvizje. Nuk mendojmë që Rama e ka mirë pritur. Përkundrazi, unë ajo që shikoj me dyshim është shpeshherë që një nga arsyet që nuk u kërkua mas sigurimi arrestit shtëpiak, le të themi, po detyrim paraqitje ishte për të shmangur Rama dhe socialistët që mos e votonin parlament, mos vjebin ata autorizimin. Pra, e para, e dyta, është marrë një masë e letë që të kryojt një loj praktike, që sa herë gjukohen kryeministra, të ketë deturim për paraqitje, pra, kryeministra të gjukohen të lirë, ndryshe nga tjerë. Po ishe minister ose kryetar bashkije, po t'jesh kryetar bashkije një fshati, për shumë, ose një provincët, si kuptova, t'i shkon, arrestosh me burkë. Po t'jesh kryeministra, këshu, ja, pa këshu se janë më serios, këta e tohen të lirë, këta shkojnë dhe në parlament, bëjnë dhe mitingje dhe këto e kryojnë praktikën për njëri tjetërin këta, kupton? Avash bëhen dhe shkelje procedurale, shkojnë dhe në pafajsi pasaj. Mundet që të marrin dhe një vendim që të rilindin nga e para në politikë. Dhe në këtë kontekst, unë mendoj që Edi Rama, si kryeministri Shqipërisë, po dhe si bashkutar i Metës dhe i Berishës në këto 33 vite, nuk është se besoj se shumë dashamirë dhe për një arsye tjetër. Edi Rama nuk ka nevojë që t'i godiste me drejtësi këta, apo t'i deklaroj fajtor se rrezikon zgjedhjet. Edi Rama po fiton thellësisht, do më thëmë vjen nga një palë zgjedhje, në cilat në 61 bashki fitoj 55. Pra ka hun vetëm 6% të gjithë të Shqipërisë. Pra nuk ka asnjë rrezik në garën politike nga kundërshtarët e vetë politikë. Dhe mendoj që nuk i konsideron kundërshtarë politikë.